Ndarjet janë gjithë një të randa. Ndarjet e fëmijët prej barkut të nanës për cilën me vaj. Dhe me ndonë se ma misë që ishte në atë vend, nuk është kjo bot. Me ndonë se ma gjanë se që i ka pas, nuk është kjo bot. Prandaj, kur del prej botës së vetë, qanë e familjarët e vetë qeshin. Mirë po, kur del prej kësaj bote, familjarët qeshin e besimtari, familjarët kajnë e besimtari qesh. Ai cili vdes me iman, ai cili vdes me besim në Allahun e ti, në Zotin e vetë, ai cili vdes dhe mendon se shumicën e detyrimeve që i ka pas ndaj Zotit i ka krye ashtu si që duhet dhe shpreson mëshirën Allahut për t'ia fal mangësitë e tia, ai inshallah shkon tu kesh e familjarët e ti mbesin tu qajt. Njeri kur ndahet prej dashurve të vet, mërzitet prej vendit vet, vatanit vet, dhe domosdo mërzit janë prezente për ta. Por mërzia më e madhe për robët e Allahut është kur dahen dashurit ndërmjet vete për gjithmonë prej kësaj bote të përkohshme, dhe ju mbetet se a do të shihen botën e përhershme dhe a do të jenë zbashku me njëni tjetër. Humbja e njërit në këtë botë në rastin e vdekjes për besimtarin është veç ndarje përkohshme dhe shpreson në mëshirën Allahu Teala se shumë shpejt do të atakoje dashurin e vet apo dashurën e vet. Mirë po, humbja e kjafirit në këtë botë pa besimtarit, dyftyrshit, minafikut, është ndarje përhershme dhe ma kur s'ki me pa personin e tillë. Sa e sa njerëz në shoqëri tonë ndohen prej dashurve të vetë dhe ndodhë më që asë një herët mos takohen në botën e përheshme. Më ndaj e shumë më rëndësi njeri që të pregadite dhe të mere me vetën e vetë gjërat të cilët ati do t'ja lehtësojnë logarin për Allahu Teala. Sikur që në rrugë kur shkojmë pregaditemi me tesha, me dokumentet udhëtimit, këtë dokument të udhëtimit që ty të hapën dyrët e gjennetit e kishe hadetit. Nëse nuk kishe hadet, nëse s'ke thonë la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kufit e ahiretit të mirë, kufit e gjennetit i kitë mbyllura, nuk futet në gjennet përveç ai që ka pas këtë qelë që ai ka qenë la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Është fjala për umetin ta. Ai që se ka këtë fjalë, as shqiptu me në goj, as ndime në zemër dhe as me vepër se ka vërtetu fjalën e vetë, për tëne nuk ka shpresë as se si për gjennet. Dhe është ndarje e përhershme. Dhe sa ata që e ka dhënë shahadetin, kanë falë namaz, kanë dhënë zeqat, kanë kryer agjërimin, kanë shi Allahu Teala dhe kanë kryer haxhin, shpresohet në mëshirën e Zotit se këtyre do të jenë inshallah të shpëtuar. Po përkundër gjithë kësaj, ndarjet janë të dhimbshme. Ndarja më e dhimbshme që ju ka ndodhur muslimanëve në historinë e tyre ka qenë ndarja prej Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Ditën kur vdiq i dashuri Allahu Teala dhe i dashuri i njerëzimit në përgjithësi e muslimanëve në veçanti, ishte dita më e mërzitshme në fytyrë tokës, si kur që të regojnë shokët e ti. Gjdo mërzi pas asaj dite kur u shpërngull dhe u shkëput vahi Allahu Teala me banorët e tokës, ishte dita më e mërzitshme, ishte dita më e pikllueshme për njerëzimin, se ai i cili komunikon të njerëzve urnat e Allahu Teala, ai atë ditë ishte nda.
Dhe para se më nda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam porositi umetin e tij prej fjalëve të fundit që i kishte Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si porosi ndaj umetit. Dhe do të ndalim në disa porosi edhe të sahabëve dhe dietarëve në shtratin e vdekjes çfarë porositnin të afërmit e tyre, dashurit e tyre. E Muhammed alaihi salatu wasallam si pejgamber i umetit nuk u mor vetëm me porosinë e familjes afërt, por umur dhe porositi umetin si tërsi. E porosia e fundit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam drejtu njerëzimit dhe drejtu umetit tin veçanti ishte as-salah, as-salah, namazin moselini, namazin moselini. Ai që dën me taku Zotin e vet dhe pejgamberin e vet pa namaz nuk ka me shku mu taku me Allahun Teala kur shkën besimtart mu taku me dashurit e tyre. Nuk do të jesh në xhennet. Hiç mos e mashtro veten. Nëse mendon se pa namaz ti ki mu kon xhennet, pa sabah, pa drek, pa iqeni, pa akşam, pa yatsi, hiç mos e mashtro veten. Mëshira Allahut është e pakufishme, po dhe drejtësi Allahut është e pakufishme. Allahu ndan me drejtësi dhe nuk i barazon ata që punojnë me ata që nuk punojnë. Prandaj nëse don me taku Zotin tënd, i cili të krijoi, të furnizoi dhe të bëjë gjithë të mira. Nëse don me taku pejgamberin tënd, nuk ki rrugë dalje tjetër përveç se mi kry obligimet e Zotit dhe pejgamberit alayhi salatu wassalam. Andaj porosia e fundit e Resulullah sallallahu alaihi wasallam për umetin e tij. Porosi për Allahun e kishte ummeti, ummeti o Zot, mos ma humb umetin tim, ja Rab. Mshiro ma umetin tim. E porosin ndaj umetit ti e kishte as-salatu as-salah, namazin mos e harroni Zotin e juaj dhe kryni obligimet kaq i Allahut. U mundu edhe në shtrat të vdekjes me i rujt raportet, edhe pse po dilte prej dynjas, po shkputej shpallja mes qilit dhe tokës, Resulullah sallallahu alaihi wasallam edhe në shtrat të vdekjes Allahut i kërkoj që të përkujdese edhe pas vdekjes pejgamberit, që të përkujdese për këtë umet, ta mshironte dhe dërgonte kohë pas kohë djetarë që do të rinjallin mësimet Allahut dhe të Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhe umetin e porositi, mos i shkput një falidhe tuaja me Zotin tuaj. Dhe sa ne të gjallët, sa i krym këtë porosi dashurit ta, Muhammedit alayhi salatu wasalam. Kjo është një pyetje që se cili prej neve duhet parashtru vetës dhe pyet vetën, sa jem duke i kry unë obligimet kashi Allahut Taala. Se cili prej neve ka obligim me pyet vetën e vet, un që po du me pa Zotin tim, sa jem tu pregadit në këtë rrugë tim drejt Allahu Teala në rrugën amshushme, sa jem tu e pregadit vetën i ndërum vëlla dhe ndërum me motër muslimane. Shumica e këtij umetit shumë pak është tu pregadit për takimin me Zotin e tyne dhe Rasulullahin sallallahu alaihi wasallam. Edhe sahabët në shtratë vdekjes porositnin familjarët e tyre dhe këto janë rastet më të mira kur besimtari ka mundësi me porosit familjarët e vet për një çështje të caktuar. Po sa e sa të tjerë kur dalin nuk u kthyen më asnjëherë dhe vdekja i gjet papritmas dhe nuk patën në rast as emanetin e fundit më u dhon e vladëve të vet. As me marr halallëk prej tjerëve, as më u dhon halallëk të tjerëve. Cili prej neve kemi të garantume se nuk do të na godete befas vdekja dhe do të mbesim me haket huj, me parat borgjit huj, me hakun e nderit që kem përgoju të hujin dhe do të dalim, do të balafaqohesh me ta eskemar halallëk. Cili prej neve po pregaditemi për çdo moment që mundet me në ardhë vdekje. Për fat keq vazhdojmë të shpresojmë me shpresë të rrejshme se neve Zoti na ka garantuar një jetë, se neve do të na tregohet kur do të na vjen e vdekja. E pejgamberëve të Allahut shumicën e rastëve ju vinte Azraili për t'i pyet, ai i gatshëm tani se ka marrë me ta marr shpirtin, sikur që i ndodhi Daudit alayhis salam kur në borrin e tij që e kishte mbyll shtëpinë,
që mos më ufut burrat e huaj te gratë e tija e pa kur hyni e pa një mashkull të huaj dhe nuk e diti se kush është tha kush je ti që e fut këtu pa leje tha jam ai që s'ma leje për kërkuj dhe s'ka penges që më pengon kur më dërgon zoti im me një vend atëherë tha ti qenke, qenke meleku i vdekjes dhe jam i gatshëm për me shku të zoti im befa si jertë pejgamberve të Allahut ta'ala vdekje mirë po jënë dalu prej tjerve që i ka pyt meleku i vdekjes a i gatshëm tani marë të zoti yt nëse ka thonë jo nuk jemi gatshëm ja ka vënu Allah ta'ala dhe këti ka dalu prej pejgamberve tjerë por që të gjithë ishin gatshëm takon me dashurin e tyne cili njeri nuk don me taku dashnin e vet përgjigja është sigurisht se asnia që është i sinqert dashnin ndaj dashurit apo dashurës vet nuk ishte me thos po du me e pa atë që se kum pas një herë e po du me e pa para manon një evlat që për këtë apo atë arsye ju ka hek baba prej shpis apo nana dhe i ka nda dikush me dhun jo me qef sa kishte me shpresu me e pa atë që e ka dasht edhe pse se ka pa kur e ku është dashnia jonë ndaj Zotit tonë që çdo sen na e ka kriju sigurisht se besimtarët e sinqert në besimin e tyne kanë shpresë të madhe se do të atakojnë Allah dhe do të ashojnë dhe pashyve inshallah do të ashojnë Allah na e mundësot një gjatë tili oram do të ashojnë besimtarët Zotin e tyne por është qështja sa jam e të pregaditum ne se pejgambert ishin të pregaditun andaj edhe me gjithë qefe pranonin ftesën për të taku me dashurin e tyne Ebu Bekret radiallahu anhu kër i erdë vdekja urdhëraj Ebu Bekret radiallahu anhu të afërmit e ti dhe i tha kër e pyti Aisha radiallahu anha në vetet Ebu Bekret radiallahu anhu e pyti Aisha radiallahu anha dhe i tha kër vdiqë Resulullah sallallahu alaihi wasallam në sa pjesë ishte qefini dashurit Allahu ta'ala teshat sa kishte Resulullah sallallahu alaihi wasallam tha tri pjesë teshave i kishte në trupin e tij atëherë tha Abu Bakr radiallahu anhu kur të vdes unë tha merrni këto tesha që i kam shumicën e rasteve i kanë pas dy pelerina një për mi edhe një për fundi e kanë vesh e tha ma blini edhe një le të bëhen tri edhe në vorë do i ke mukon si sunet pejgamberit alaihi salatu wasalam edhe pse i mjaftoheshin dy Po pse dhe gjë që pejgamberin alayhi salatu wasalam në vorë pas kanë shtim me 3 lypi edhe një me e bë. Numrin e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam e lypte. Pandë tha blimani edhe një, po shiqoni le të mos jetë shtrejt, blini një sa të thjesht. Hazrat Aisha radhiyallahu anha i tha, "O bab, tha, na kemi mundësi me ta blejë një më të mirë. Mos e bën dert ti punën e parës. Ta blejmë një që shjeto porosit, Po mos na e cakto mu kone e lirë edhe e thjesht Ta blem një për e matë mirave Qka i tha Abu Bakr radiallahu anhu I tha u bia jeme Tesha të reja dhe të mira Jënë të nevojshme për gjallit Dhe tha unë s'kam nevoj Se unë po shkojtë Allahu ta'ala dhe ajo tesh Më vynë sa me kry sunetin për me hynë në vor Ndërsa Ta Allahu azza wa jall do të në gjallemi si kur ditën Që kem lindë Edhe aty e kishte dert mës me bo israf E sot qëfar të thuhet për njerëzit ta Të njëjtin dert e kishte edhe Hazreti Alia radiallahu anhu Edhe Hazreti Alia i porosiste djalin e vet Hasanin dhe i thoshte E mshtilni tha me qefinat e lir Të njëjtin gjë i tha dhe djali Pse o bab për ne kujzon të lir Nëse për ty në dhimen për ka neve I tha Hazreti Alia radiallahu anhu Bane këtë punë se kam dëgju Resulullahin sallallahu alaihi wasallam Që mos shpenzohet shumë për punën e qefinave Mos merët materiali shumë i shtrejt Se fundi qefin është Dhe ajo shumë shpejt Do të kalbet nërdhe Të ishin fjalët e Ebu Bekrit ishin fjalët Hazreti Alis Qëfar të thuhet sot për disa mesin ton Që i quin vetin musliman E kërkojnë që gjenazja e tyne të futet në sandëk Apo që gjenazja e prindrëve të tyne e vladve të tyne Qëtinet në sandëk si kur që vërrosen
shkijet në prarkivolet e tyne. Kjo është totalisht në kundërshtim me sunetin e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Men të shëbëha bi kaumin fëhua minhum, tha Rasulullah sallallam, kush i përngjan një popullit, aje është prej tyre. Neve asë si zgudzemi ju përngjajt, jo muslimanve. Neve jemi original, kem shëmbëllëtyrën tonë, aje është Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Dhe umetin e vetë e mësaj që në dhejtë të thjesht, pa gur, pa mermer, pa hargjime në varë, po me lartësi të dhejot mbi tokë, të jetë një plan, të futet në dhejtë thjesht, me qefina të thjesht, e jo të ndërtohet mbi ta dhe të hargjohet me mija euro, të cilat nëse do t'i jipe i fshin fukarave për shpirt këtit vdekmet, shumë më tepër kishte me pa dobi i vdekuri, se sa që të krenohen këta që i kanë ndërtu të vdekurit tyne vorrezat të shtrejt. Vorri nuk është shpia fundit e njërit në këtë dynja. Vorri është fillimi i jetës e përhershme. Tek tash fillon për ta në jetë. Dhe ne e kemi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam të varrosur në mënyrë të thjesht. Sahabët, mbi 100,000 sahabe, as njani si vugur i mermerit mbi kokat e tyne, nuk u bën tyrbe vorrezat e tyne. Kush jemi ne me i kundërshtu gjeneratën më të mirë fytyrë tokës dhe njeriu më të mirë dërguimin më të mirë të Allahut subhanahu wa taala? Për dhe është ndalume qëfar do hargjimi që kundështën sunetin e pejgamberit alehi salatu wasalam. Hazreti Omerin radiallahu anhu, kër u shpërthy me thik namaz të sabahut, kër e vrajtin i me gjusi dhe e shkyti kret lukthin e ti, sa që kër kërkoj se ju thonë bust dhe kër kërkoj për me pi lypi tomel, mi u zbut pak bust e thata, se gjak derde ishte madhe, e pinte prej gojes qëmshtin, ndërsa prej lukthit i dilte prej jashtë, se e kishte shky tër barkun e ti. Dhe në atë gjendje Hazreti Omeri radiallahu anhu, në atë gjendje qëfar ishte, pyti a kaloj koha e namazit sabahut? Jo, i than, ende s'ka lin dili. Tha, mani po du me fal namazin e sabahut. Dert më dhe kishtë mos po më kalon sabahi, mos po më kalon koha e namazit. Dhe mundohej edhe në atë gjendje, vetëm ishte nisë në rrugë për me taku Zotin e vetë, nuk deshte me unda pa e falë sabahut. Sa prej neve sot kem arnë këtë gjami pa namaz sabahut, kem arë gjuma, muslimant e umetit të sodit, muslimant e mirë që i lavdojmë dhe thejmë Allah i mirë o filoni, gjuma o falë, e kemi gjuma gji, gjuma e kemi në gjami, dhe sa sabahun kur se prish gjumin e ti. Drek i qindi, aksham, jaci, për ta se ekzistan, a i Zotin e vete njeh vetëm gjuma. Edhe për kunder se i kishte marë plagën vdekje pruse, Hazreti Omer radiallahu anhu u tërhoq prej mihrabit, e qitin një sahabi me vazhdu namazin, gjemati e vazhdej namazin, vetë e morën e qunë shpe, a i kërkoj prazit i Aishës radiallahu anha që t'i alshën të vendin e saj, në dhomën e saj, që t'jeti vorrosu pranë Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam. Kërkon të edhe në këtë botë që t'jetë nga të Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam. Dhe sot pranë vorit Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam janë dy burat më të mirë të umetit të Muhammedit alaihi salatu wasallam, është Abu Bakri dhe Omeri radiallahu anhuma. Mirë po, kur e vendosi kokën e ti, i tha djalit vet Abdullah ibn Omar, i tha, merë ma vendos ma kokën ti me në tokë. Abdullah ibn Omar e murë dhe vendosi në gjoksin e ti. Ky i tha, merë edhe qitë ma në tokë. I tha, pse u bapë në tokë kur t'jem unë, më kimu këtu, pse pe qetë krytë në tokë? I tha, të pas nëna o Abdullah, ah i miri o meri, nëse Allahu nuk e mëshiron,
لا كت توك لا كوك انا اميرت انتوك الله تعالى تش الله تعالى تمشيرويا امير اند كشت فريق زوتين اتي ونو قدانت لوكس دنياس سكور ني تش يشوهم نيرس تش ان شتات فديكه زبرتاسه نبر شبي او ني استك مات مير او كوكو برا بر مومب او ديچا بس بوم كشير كوش برا او او Nuk vërtiste. Po dhe nëse dënin mi dhënë diçka më mirë, thashtë e qitë në tokë o meri. Dhe i miri o meri, nëse zoti i ti nuk e mshiron Allah subhanahu wa ta'ala. Allah i mshirof sahabët e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salman Farisiu, kurbani me vdek, edhe ky sahabi i madhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabi i cili kontribuoi shumë në luftë për lartësimin e këtij dini të Allahut Teala që të na vjenë deri në ditën e sodit, e ne gati se hiç nuk kemi të kontribuojë që ky din me shku edhe të tjerët që sjën të njoft dinin Allahut Teala. Neve nuk kontribuojmë me gratë tona, neve nuk kontribuojmë me fëmijët tonë, neve nuk kontribuojmë me shokët tonë, neve nuk kontribuojmë me xhamiat tona, neve nuk kontribuojmë në rrethet dhe shoqëritë tona. Allah subhanahu wa ta'ala nuk ka me të ndihmu ty nëse ti nuk e ndihmën dinin e Allahut ta'ala. Salman Farisiu në shtratin e vdekjes e thiri gërun e ti. Se ma Farisiu kishte vdek në moshë shumë të shtym, 120 e kusur vjetë është thonë që ka vdek. I ka pas diku 80 vjetë kur ka pranum islamin. Edhe e thiri grun e vetë. Edhe erdh gruja i tha, bjerë një ujë dhe bjerë misk, erë të mirë, parfym. Edhe përzi e tha atë, ashtu ka qenë një lloj parfymit në kohën e tyne. E pastaj merë ta këtë ujë me këtë parfym, edhe parfymosi ta teshat e mija që i kam në trup, dhe parfymose dysheken e cilin jem un, parfymose edhe vendin e cilin gjindem un, për arsye tha se jem të i prit do mysafira me më ardhë. E pastaj mas i ta bon këtë pun tha mund është me dal. Dhe thot gruja, sa dola për jashta u ktheva e pash se i kishte dhënë emanetin të Allahu Teala, kishte dhënë shpirtin. Prandaj është prej sunetit të sahabëve të pejgamberit alayhi salatu wassalam që vendi ku është njëri të e prit vdekjen e tij të mos ketë tym duhanit. Sikur të ne presin njërin e smund edhe shkojnë si pampur të pitë cigare dhe të e tymos aty vendin. Edhe qka vallaha premerzis popi, puf, paf, puf, pampur. Me lachet gërditën pra saj që gërditën edhe njerës. As njani se do timin e duhanit. Kanë më ardhë me lachet Allahu Teala me ma shpirtin. Emaneti Allahu Teala. Nëse besimtar ja marin me të but. Nëse është kafir, ja marin ma shpërsi. Në vend se të jetë vend me erë të mirë, të ne e prishin erën e dhamës dhe e bëjnë të padurushme me tym të haramit të cigarës. Dhe sa sahabët kishin kujdes edhe në momentin e fundit të vdekjes, qysh po më gjenë mu me leku i vdekjes dhe që është prej sunetit parfymosja për burrat gjithni. Kur të njësësh në gjami, parfymosë me parfimin më të mirë, si dhe mos ditën e gjumon. Më të mirin, bënë, më të mirin. Në gjami e të shku, në shpitë Allahot, e cila është e mbushët për plët me laqët Allahot talë. Atë parfim që ta do shpirë të jytë me ta pa në darsëm, kur shkën në darsëm, dhe atë parfim që ki qef tjetë me ta një. Nëse dënë me arritë kënatësi në Allahot,
bën punë që janë pajtim me ligjet e Allahit, janë kundërshtim me ligjin e Allahit. Se me Allahur ki mu taku, dhe ai ka me të shpërblyu, dhe ai ka me të dënu. Mos e këshir rizan e njerëzve, knatësin e njerëzve. Sidomos atyne që si janë muslimen dhe vëtëshëm. Sa ta kanë me arë me hangër dhe me pi, edhe me dalë për me gjdisit tëndë, edhe me ta rre shpinën që halal të kovë, darës më në mire ke bot, me bëllëk ka pas. Jena knaq të këshirë haram, jena knaq të bo haram, kena pi nuse të reja, nuse. Mush të avallinat me raki, dhe darës më, hitë qëtu se si ju vjenë vdekje në të moment. Hitë se menojnë vdekje. Nëse për atë vend haramit, po pafimosesh, pregaditu për takimin tënd me Allahun subhanahu wa ta'ala, kur do të vin ty me lekët Allahu ta'ala me ta marë shpirtin, andaj preferohet njëri që është pranë vdekjes me parfymës, me parfym të mirë që e dorën edhe vendin me pas erën e mirë dhe në mënyrë të tillë me i prit me laqët Allahut subhanahu wa ta'ala. Amr ibn As, një sahabi tjetër i pejgamberit alayhisalatu wassalam, kur erdhi vdekja e pan të i dal lutët dhe e pyeti djali, i tha: o bab, për shka po kanë, pse po dalin lutët e tu, kur s'kem pa me dal lutët edhe në momentet vështira? Se burri muslimani s'kanë për dynja. Nëse i dalin lot, i dalin për hirt Allahut, jo për meselet e dunjas. Këtu të ne rral sheh njëri që për Allah i dalin lotët, dalin për meselet dunjas, që s'ka pas mundësi mi ndrejt shpit jemi, mi lon kera, mi shkollu në fakultete, që s'ka pas mundësi këtë apo atë. Dhe ne porosi të shtratit vdekjes janë e vlat, mos e nal dyqonin birëses të këshyë kërkush. Ndane mali që shtune, hala e ka me malin e dynjas. Nuk i jep nësi hatë, o e vlat, si jetu më falë namaz, o e vlat. O e bije e me. Sko me të pa në hiret, o e bije se s'ki shami. O e gruje e me, sko me të pa në hiret se s'ki shami. Hala s'për njim njani që i tha gruz vetë kështune. I tha shogjë një herë, s'për ngonë, që ka me vonë këta të rritë? Se ka eduku që shokon i vogën. I kom thonë edhe gërus, hoqë, tri herë, qaqë bëllë, me zërësi, o hoqë, tuj se për hoqë e pështi i grunë havale. Ato e të e bëllë mas pari për të mire në saj, edhe për atë me hek obligimin kërshë Allah ta'ala që të ka urdru me rujt vetë me familjen tonë në prezjarë me gjëhnamit. Gëruja pashami, nuk e shetë gjennetin. Veç mshirë Allahut e madhe, nëse dënë gjunahqarë të mdhej me i farë, se heke shamis është prej mkateve të mdhaja, prej gjunahave të mdhaja, dhe denimin e ka të madhe. E kam thonë ma herë dhe për e përsëris, gruja që jo pa shami ka gjunahin matë matë të Allahut, se niri që piraki, se niri që piraki është në gjunah momenti kur piraki dhe impim, gruja që jo pa shami dhe është e vesht po e vdesht, apo e vdesht si kur këto të vdeshtat që s'kan petkun e devotshmëris dhe petkun e trupit në regull, këto nuk e shohin në gjennete dhe janë matë këqia se sa rakijia, se këto janë non stop në gjunah ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Gjithë njën më kapë ndaj Zotit. Sa he ta sheh një sy i huj, aja mërë gjunah dhe bëhot sebeb që po banë gjunah edhe aj niri që po e këqyr ata në sokak, qësh po hecë, qka ka veshë, qësh i ka ftyrën e qësh i ka qafën e flokët e saj e parfymin e saj. Andaj Amr ibn al-As kur i tha e vladi, bab, se po kanë, se s'kem pa ma herët me ka dhe pse ke pas shumë problemet më dhaja, i tha: nuk jem të kaj që pejtu të më vdekës, për kundra zi jem të u gzu që ku me shku me u taku më Allahun ta'ala. Po jem thot të qaj që më kanë godit tri fatkeqësi. Në një thot që pëndohëm prej dashmive të mi, që pëndohëm prej dashmive të mi, familjes time, vladve të mi,
kjo është ndarëmje për mu, edhe pse e përkoshme për rand. Në ndy, po qaj tha për arsye se po në këputen punt. S'kam më mundësi me falë namaz, s'kam më mundësi me ba sevap, s'kam më mundësi me shtu e vetit punt mira, e hispedi vetin qësh jem për Allah tarë. Jem të e kajt që smet kohë më me ba adhërim zotin tim. Sa njëri që është nër tokë është pishman për jetën e ti. Allaj që në gjennet ka thë Muhammed e Sërama pishman, Allaj që në gjennem është pishman. Aj që është në gjennet, aj që në gjennem dijet pësa pishman, po ky që është gjennet pësa pishman, pse pëndohet? Ka thonë për arsye se, thot, pse s'kom ponu pun hala matë mira që të ngrita, ma lartë në gjennetet Allahut, Allahut tarë. Andaj tha, më ka godit fatkeqësia që po më ndërprehen punt. Ti vla hala e gjallë, hala e për mi tokë, hala ki mundësi me bë tëvbe, hala ki mundësi me lip falje për zotit tëndë, shpejto sot dhe ktheju zotit tëndë, se hisë e din kur të godit ty vdekë. Dhe e treta, tha, po friksohëm, dhe këto e kom fatkeqësi tret, që më ka shti me kajtë, se nuk e di, thotë, se qka është të më pritë për fundi varët tim edhe në ditën e dhënës logaris. Kësa e për të utut. Ai që ka iman, ai që ka besim, ai që ka frikë Allahun Teala, ai tutet takimit me Allahun Subhanahu wa Teala. A thu i kom kry urnat e Zotit tim, a thu këto që i kom kry Allah i mi ka pranu, a thu mi ka pranu Allahun Teala. Neve sa komod jemi, po mëre i shola, po kismet, se për to e kombone, po mëre që shë ka me pranu. Sahabës kanë qenë të këtil. 6 muaj, ditë mas Ramazanit kanë bodua, zëtë pranu Ramazanin, o Allah. 6 muaj tjera i kanë bodua, zëtë në abonasibë, dhe këtë Ramazan me e pritë, me e pymet, Ramazanit. Me neve jemi shumë komod që vepra tona jënë të pranu. Na shumë leti thëjmë haqit si vetë, jo si vetë, hajë mëtë i shola shkri. Na hisë mërzitemi. Sa për neve në gjami sot kemi që s'ka bo haq, i ka mundësit me bo haq, nuk shkon. Ka vakt. Njerët martohë. Maset i martohë e fmit, a ka mundësit. Edhe e shtym. Atë që na u ka bo sot. Obligim. Dhe sot sahabët e kishin dërt. Qka ka mu bo me mu, kur dalë për Allahut. Tarë. Dhe se fundit komende këtu në mi përpodu përshka kohës me shkëput. Thot, kure kanë pyt Kethir ibn Ziyadin, edhe i kanë thonë në porosit diqka, ka thonë qka të porosit, s'kom as ari as argent, s'kom qka me lonë mal. Anë i kanë thonë diqka tjetër, s'kom i ras. Të na bën qka bën njëri, s'fal namaz pse hoq e vladve do të milon, se dhe puna o i badet e hoq, s'po kon vak për namaz, se do të me punu për e vladin, e për ty, Allah jo i madhe o Zot, ishala Zot i mi fal mu. Pështetet në Allahin, ishala mu më fal për ahiret, s'pështetet në Allahin, ishala Allah ju e për risk e vladve të mi. Për dynja ka shumë të të madhe i pështetet vetit, ja hoq, pa punu s'bën. Për ahiret, ishala Allah i madhe, Allah i falë. Po për këtë dynja Allah i qërë risk. Jo. Qështu është njëri që është ashik i dynjas e ka fshin ahiret. Atëherë tha, nëse e shqit një ahiretin për me fitu dynjan, me këtë përdu me përfundu. Nëse e shqit një ahiretin për me fitu dynjan, tha kini me hupë edhe dynjan edhe ahiretin. Sa njerëz e kur disin sahatin për muqu herët me shku në pun, gjysore, 15 minuta masit del lindja dilit, masit lindili, masit kalon koha e sabahit, për 15 minuta ja heshen shejtani edhe i thot që atëhere e ki muquti. Nora 7 lindja dilit ndimet, pezon 15 në 7 që
gjashtë e gjysë që fale sabahin, ashtu i këthjelt që ke krye manetin ka që lajt, mase shkon pun, në 7 e bën, se 7:05 me 7:30 du të me shkon pun. Momentin kur të linë dili, që atëhere kur disë sahatin, edhe 2-3 sahata se ta ka gjumin e rande kur disë, për mos mu vënu në pun, mos mu vënu në shkoll, mos mu vënu në meselet e dynjas. Allah ojë i madhe hoq, falë Allah, Allah ojë falë. Shefi s'falë hoq, shefi, ku qaj kam nja, se dinë hoq ti. Allah ojë i madhe, falën Allah. Inna Allah shedidu la iqab, Allah i ka thonë, Allah i ka dënimin e rrept. Këta jetë i sidën. Në është të Rahman i Rahim, Allah i është që falë, o rahmet qi, ama që Allah i është shedid, i rep dhe dënon rep atë që hisë ka dashtë më mërzit për Zotin e ti, këta jetë hisë e registron këtu në heqë memorie, nuk e ka. Për ndë thëmë se shqitni ahiretin për dynjone e juj, se edhe dynjone dhe ahiretin e hupni. Subhanallah lezova para disa ditë një gru, një Japoni, 62 vjeç kish bo vetë vrasje. A i shkon gru që kishë shkru mbi 20 libra qysh me fitu lumëturin këtë botë, qysh me hek brengat. Kishë pas fitu jetën e vetë, 20 e kusur libra të rajt njës, qysh fitohet lumëturia pas Zotin. Dhe Allah i ka kalzu, a je e knaqme ti gru? Jo, vëllasje me knaqme, e kishë marë dhe kishë mit vetën. Ska lumëturin këtë botë, nëse nuk është rahat shpirtja dhe zemra jote me Zotin e vetë. Ela bi dhikri Allahi tatma'innu al-qulub, vërtet me dhikrët Allahut qetësohen zemrat. E jo sikur që shohim neve njerëz, ndërsa tha, nëse e shqipni këtë botë me ahiretin, Allahi kam ju dhënë riskin dhe kam ju dhënë edhe këtë botë, edhe atë botë. Kështu kanë sahabët Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e shitën dynjan për Allah dhe për pejgamberin alaihi wasallam. Muhajirët, për ko bën hijret? Për ko ban? Për hirtë Allahu Teala. Dolën për kësaj primeke së bekume. Smorën me veti kur gjo. Veq imanin e kishin, dashnin dhe Allahu dhe pejgamerit a.s. dhe për Allah ban hijret. E lën dynjan, Allah ja unë nështrej dynjan dhe i rëzun. Qëta sahabe bukara, i rëzun edhe përëndorim Bizantine dhe përëndorim Persiane. E shqitën dynjan për ahiret, Allah ja unë nështrej edhe tokën edhe ahiretin. Anë momentin kër u bërë njës mas dynjas e harru në ahiretin, Allah ja umur edhe dynjan edhe ahiretin. Allah i na e ndresht ahiretin ton, ja Rabbi. Allah i na e bëf synim tonin atë bot. Allah i na e drejtoft edhe këtë bot. Allah i shtop mjësit e veta ndaj besimtarve në këtë bot. Allah i na mundsoft inshallah me hongër risk të halalit. Allah i na mundsoft me dhanë rrug të Allahit. Allah i gjëllëshar na e përmisoft 3 dhe 3 e tona. Allahu Teala u aletsov bërgjdive këthimin e borgjëve të tyne. Allah i shëroft smuntit ton. Allahu Teala im shëroft vdekmi ton. Dhe gjithë neve që jemi Allah i namun të sofrimin e fundit me qenë me shahadet, me iman dhe me fjallën La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. A kullu qavli hadha wa staghfirullah li wa lakum wa akhiru da'wanan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.